Gjithsesi un kjara jam shumë e lumtur që kam arritur deri këtu, sepse siç e thëve vet kam ardhur shumë vonë. Dezi, të falenderoj shumë që ishe pjesë e këtij kompeticioni. Kam përshtypjen se nuk është e thjeshtë që në të menaxhosh momentet e fundit të një spektakli, sepse keni arritur deri këtu dhe është shumë për të gjitha ju. Por do të vijojmë me eliminimet. Dhe me 4.3 mesatare. Një vajzë e cila i ka dhënë shumë këtij spektakli, është përmirësuar javë pas jave. Vespina. Vespina, je një dashuri e vërtet. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit për gjithë këtë eksperiencë. Nuk kam që të them, më do që i kam thënë të gjitha, shumë faleminderit se cili nga juve, çdo gjë që unë kam pasur në ment, në veshje, realizim, çdo gjë është bërë, kështu që ti është një faleminderit të gjithve, kaq. Jam shumë e lumtur që je kryer një frymëzim për shumë persona që na ndjekin në Style Star. Sepse ke krijuar atë grupin tënd të fansave që frymëzohen nga ti. Po, është vërtet edhe i falenderoj shumë. Ju duat lëpitje për Vespinën, një nga konkurentet më të rëndësishme të këtij edicioni. Nuk ka rëndësi fare vendi 4, vendi parë, vendi 2. Po, jo, nuk ka, unë jam fitore se kam arritur këtu. Dalin personazhe si ti. Thjesht që ta mbyll këtë gjithë fjali, do të përshëndes Alden që të lash Alda në vendin ndoshta edhe të parë, por ndoshta kishe frikë nga mua duke me do çdo puntat 2-3-she, por dikush tjetër ke konkurent më të fortë dhe kaq, ta mbyll. Faleminderit shumë.